Çështja është rrugëria e qendrës. Me kë ke konkretisht me rrugën e qendrës? Një sekond. Me rrugën e qendrës, me rrugën e qendrës që ishim atëherë te foto. Jo, u do të ftoja regjin të nxjerrë një foto. Atëherë ke estetike pra, se ke logjike. Jo, nuk është çështje estetike, nuk është çështje. Po ke logjike, ma thonë logjike. Zoti Velia i këtë foto këtu. Po, kjo është unë mezi e dallova kur e kam parë po, të foto, është sahati i Tiranës, monument identitet tani, i kryeqytetit. Tani, prandaj po të them pra, ti e ke estetike pra. A nuk është një masakër kjo? Ja ta si them, mund të mbulohet? Kulla e sahatit mbulur, jo, nga një fare, kulka që larë. Fare, e do të ftoj të vish dhe për kafe kur të hapet. Atje nuk duket, fare. Sofiteli aty, dhe ajo që do biesh dakord është që e ke estetike, se ajo është një pronë private. Me që vjen nga djata, duhet t'jesh krenare për pronë. Absolutisht. Po patjetër, po pse atë? Ka të bëj me estetikën. Po ka të bëj, pra ka të bëj, sepse se fondi që pikat e identitare të kryeqytetit. Do më bësh pyetje apo do të bëj unë pyetje? Atë do të bëj unë një pyetje me që ti ke më shumë dëshirë të të bëj ose s'po më lë more një. Ose ti përgjigjesh për çfarë tjera e përsëritur. Çështja është mos bëjmë demagogji këtu tani, se ne këtu mos e bëjmë fare demagogji. Qofse jeton në këtë qytet e ke parë që sfondi i sahatit ka qenë një kull bareze që quhet Torre Drini. Dhe kjo është tamam një debat estetik. Pse që nga Torre Drini, një kull tipike e jugut Italis, një sfond më i bukur se sa sfondi i një hoteli me pesyje. Dhe u po them që ke sfond, ajo e ka glaburuar kullën. Po si e ka glaburuar? Po jam do jesh aty, se kshu thoshin edhe për plazën, dhe po shikosh shumica e konferencave që shajn kullën nga partitë politike bën ke plaza. Dhe ajo që jam duke thënë është këtu do jesh. Durim të mbaroj. Por në këtë fazë, po të them edhe një herë, e ke estetike se ti nuk banoje te kontenierët mbas bashkisë. Dhe këtë duhet më lini ta mbaroj. Pjesa mbas bashkisë ishte një ferrishte. Aty ka pasur qenë ajo pika e agjencisë, agjencia e famshme, që i thoshim me x, jo me gj. Dhe kjo agjencia e famshme, e cila ishte rënuar, ne kishim një kontenier. Valteri Shkret, miku ynë i ndjerë që bënte protokollin e bashkisë, punonte në një kontenier. Pra e kemi shpëtuar. Prit një sekond, ishte gjithë një pronë privat me ferra. E njëta histeri plasi dhe për Kalane Tiranës, sot te Kalaja e Tiranës, ata që e mallkonin më shumë, pin më shumë cappuccino për kapita aty. Tani, do të flas për çmimet. Kështu që këtu e kemi komplet debat estetik. Ca duan, ca duan pallatin Barez, që quhet Torre Drini, ca duan një hotel me pesyje që po bëhet në pronë private, jo në pronë shtetit.